Të njëjtën gjykata e Elbasanit e liroi pasi kaloi më shumë se 9 muaj në qeli duke shkelur afatet e paraburgimit, por edhe sot që është i lirë në mas detyrimi për paraqitje, Ukraina si Fredir Alpatov ndihet si në burg. I want to take my car back. Dua të marrë makinën time, nuk mund të largohem jashtë vendit për shkak të pasaportës pasi ma kam bllokuar. Në burg nuk ja kam kaluar shumë mirë pasi unë nuk jam kriminal. Kam ardhur këtu si apasionuar pas vendeve historike. Për shembull ish komuniste dhe ndërtesave të vjetra. Në vende të tjera kur ndërtesat janë të braktisura, ti mund të shkosh ti fotografosh dhe vizitosh, por këtu në Shqipëri kjo që nga problem. Bashkë me ukrainasin, të cilin e gjem në zyrën e avokatit të tij Sajmir Vishaj për të kërkuar pasaportën, u liruan edhe dy miqtë e tij rus, Mikhail Zorin dhe Svetlana Timofejeva. Të tre u arrestuan në gusht të vitit 2022 pasi sulmuan me spray kimik dy ushtarët shqiptar në ish uzinën e armëve në Gramsh. Prokuroria ende nuk ka në dorë ekspertizën e aparateve të fotografimit dhe ato të vëzhgimit që rusët dhe ukrainasi, të dyshuar si spion të shërbimit sekret rus, u ndaluan në uzinën e Gramshit në muajin gusht. Në makinën Chevrolet Camaro që po përdorej prej tyre gjatë qëndrimit në Shqipëri u gjetën dron, kamera, harta e aparate fotografik të cilët vjojnë të jenë të sekuestruara.